Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Bashkimi Evropian vijon përpjekjet për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Një zyrtar i Bashkimit Evropian ka bërë të ditur për Frontline se aktualisht nuk ka informacione shtesë lidhur me mbajtjen e një takimi të nivelit të lartë në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi. Zyrtari referohet postimit në rrjetin social të zëvendës presidentes së Komisionit Evropian dhe profesuese të lartë për politikë të jashtme dhe siguri, Kaja Kallas, ku ajo ka theksuar se është e gatshme të organizojë një takim të nivelit të lartë së shpejti. Sipas përgjigjes, përtej kësaj deklarate publike nuk mund të ndahen më shumë detaje në këtë fazë. Në kryesinë e Kuvendit të Shqipërisë mbahet mbledhja e Këshillit të Imunitetit për të shqyrtuar kërkesën e SPAK për arrestimin e zëvendës kryeministres Belinda Balluku. Mbledhja po zhvillohet me dyert të mbyllura. SPAK përfaqësohet nga drejtuesi Klodian Brau dhe dy prokurorët që po hetojnë Ballukun, Dritan Prençi dhe Dorina Bejko. Vet Balluku nuk merr pjesë në mbledhje ndërsa ka dërguar dy avokatët e saj, Ardian Kalia dhe të motrën Pamela Qirko. Gazmend Bardhi akuzoi mazhorancën se ka penguar drejtësinë duke zvaritur me 2 muaj kërkesën e SPAK për arrestimin e Ballukut. Kryegrupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Valla ju përgjigj opozitës, e cila kërkoi mbledhje me dyert të mbyllura në Këshillin e Mandateve. Dështoi rihapi e aksit Librasht-Pogradec. Këtë të ënë vijën rrëshqitjet e dheut në zonën Arrat e Gurës duke shkaktuar dëmtime të mëtejshme. Ura në këtë aks është përfundimisht e papërdorshme. Vetë kreu autoritetit rrugor shqiptar, Ami Kozeli, një ditë më parë, tha se ura duhet të shembet. Rrëshqitja e tokës dëmtoi dhe bypassin provizor që pritej të hapej këtë të ënë. Aktualisht lidhja e vetme nga Tirana drejt Korçës është përmes aksit Maliq-Moglic-Gramsh, një rrugë që kalohet me vështirësi për shkak të infrastrukturës së amortizuar dhe që shton distancën me 1 orë. Për drejtuesit e mjeteve, autoriteti rrugor shqiptar thotë se duhet të përdorin rrugët Maliq-Lozhan, Strelc-Gramsh-Elbasan dhe Qaftan-Pogradec-Korç-Leskovik përmet Tepelen, ndërsa drejtuesit e mjeteve të tonazhit të rënd duhet të përdorin rrugët në pikën doganore Qaftan-Maqedoni dhe pikën doganore të Bllatës rruga Arbrit. Radio 7, zëri pozitiv I qytetit. Rusia paralajmëroi rikthimin e vëmendjes tek armët bërthamore. Presidenti rus Vladimir Putin uroi me rastin e ditës së mbrojtjes së dheut dhe nënvizoi rëndësinë e këtij armatimi. Zhvillimi I triadës bërthamore mbetet një përparësi absolute pasi garanton sigurinë e Rusisë dhe siguron frenim efektiv strategjik dhe ekuilibrin e forcave në botë, tha Putin në një videomesazh me rastin e festës publike në nder të forcave të armatosura. Presidenti Putin vlerësoi dhe fushatën ruse në luftën kundër Ukrainës dhe I bëri omazh ushtarëve të rënë. Një stuhi dimërore detyroi mbylljen e shkollave dhe pezullimin e shërbimeve të transportit në pjesën verilindore të SBA-s, ndërsa autoritetet paralajmërojnë për dëbor të dendur, era të forta dhe udhëtime të rrezikshme. New Yorku shpalli gjendjen e emergjencës dhe mbylli të gjitha shkollat publike, ndërsa zyrtarët kërkojnë që banorët të qëndrojnë në shtëpi. Kryebashkiaku Mamdani urdhëroi largimin e automjeteve nga rrugët për të lehtësuar pastrimin e dëborës dhe punën e ekipeve emergjente. Guvernatori I New Yorkut aktivizoi 100 anëtar të gardës kombëtare për të ndihmuar në zonat më të prekura, ndërsa në Massachusetts dhe New Jersey u shpallën emergjenca rajonale. Mbi 5000 fluturime u anulluan për të hënën, ndërsa ndaluan shërbimet e autobusëve dhe trenave. Edhe shërbimet publike në Rhode Island janë pezulluar derisa moti të përmirësohet. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv I qytetit.